Në emisionin On Time, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi tha se dhe pse nuk është definitiva, Partia Demokratike Shqiptare nuk do të garojë vetë me këto zgjedhje, por le të në kuptohet se do të shkojë me frontin evropian, pra me Bashkimin Demokratik për Integrim dhe partitë tjera. Thaçi tha se vetëm një koalicion me shumë deputet të pala shqiptare mund t'i bëj ballë një VMRO të pëmëneje të fortë dhe ta kushtëzojë me ndryshimet kushtetuese dhe mbështetje të rrugës euroatlantike. Si them, nuk mund të them se kemi një marveshje, po mund të themi jemi në një rrug të mirë që të bashkë veprojmë që ky krah të fitoj zgjedhjet. E tash, unë do shkoj edhe një hap më atje. Unë jam shumë interesuar që ky krah të shqiptarët të fitoj zgjedhjet. Besoni sinqerisht. Kjo do duket ndoshta jo sinqert, por edhe jam shumë interesuar që VMRO të fitojë 63-4. Ta fitojë të shohim. E kanë dhe kur është një krah politik i shqiptarëve që ka 22-23 deputet, shumë spektakl, super. Top. Se më nuk ka, më fal, nuk ka hapsin, as për ata, as për ne, po them, as për Macedon, as për Shqiptar, as për VMRO, as për këtë frontin politik shqiptarëve që ka da menën me bëndëshim kushtetus, o, mendoj se kjo do të ishte ndoshta mënyra më e mirë, o e ndresim krejt, o e prishim krejt. Se kështu shpirtin varë, 34 vjetë, pe vitin 90, deri sot, me lloj-lloj vështërsis, shto këtu edhe kultivimin e të keqes mbrendshme, korrupsionin, manipulimin, nepotizmin, mos të hyjmë në ato tema, se gjitha janë tema që i dinë njerëzit. Thjesht në këtë drejtim jam shumë interesuar që ky krah të ketë sukses. Pra po thëni që zbashku me zotrin Ahmetja dhe parti tjera, po. Front Evropian mund të marrë 22-23 deputet, këto janë kalkulimet tuje? Po, po. Besoj se nëse arrihet kjo marveshje, unë besoj se do të ketë një numër shumë të madhë të votave që ta përkrajnë. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi akuzoi opozitën shqiptare për mungesë të konsistencës, duke i quajtur madje opozitë e rreshme. U kriju një opinion se këtu s'ka opozitë. Dhe këta me shpejtësi u riorganizuan dhe morën opozitën e opozitës. Kjo përparësi sa ata kanë fituar karrikën e opozitës. Cila është mangësia e tyre s'ka? Ata janë opozitë e rreshme. Populli duhet të kuptojë nëse. 100.000 të zezë ati këtë BDI-a, donë ka e zezë se opozita shqiptare Maqedonia është opozita arrënshme, e bënë BDI njështë zakonisht fuqishme. Implikimet e Albin Kurtit në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut, tha që i quajti si qëllim mira duke shtuar se këtë Kurti e bën për shkak se nuk është i kënaqur me situatën në të cilën gjendën shqiptarët e Maqedonisë. Kam dhënë disa qëndrime këto muajt e fundit, edhe sincerisht mendoj se jam ngut pak me kryeministrin e Kosovës. Do të jemi shumë të kujdesshëm. Kam ndryshu pak mendim, se nxitin njerëzit. Nxita e kanë kundërshtarë, ai ka plot kundërshtarë Albini. Ja gatrohet me Edi Ramës. Unë mendoj se ka një kesh kuptim pak këtu. Unë jam i bindur se Albin Kurti nuk përzihet në zgjedhje kush do të fitoj. Po këto, kalamajt këtu e përdorë. Ato e kanë len emrin, e kanë vungat vë për para, që po Albin Kurti si pas meje, kjo është qarimi im, mund mos jetë drejt. Donë që t'jep një simbolik se edhe ajë është i paknaqën me statusin juridiko kushtetus shqiptarëve të Maqedonisë. Plotësisht e saktë. Plotësisht e drejtë. Këto dhe shumë të tjera mund t'i ndiqni në emisionin debativ On Time që transmetohet sonte në ora 21:40 minuta në televizionin Koha. Emisionin mund t'a ndiqni gjithashtu edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube dhe në Facebook.